Deklarimi i kryeministit mbi ndërtimin e aeroporteve në jug të vendit duke evituar gjirokastrën ka sjellë edhe reagime nga Forumi për mbrojtjen e aeroportit, të cilët kërkojnë me ngulm rikthimin në funksion të tij. Një prej përfaqësuesve të shoqatës, Llambi Margariti, është shprehur se nëse ky vendim do të jetë zyrtar, do të sjellë një shqetësi për komunitetin jo vetëm në jetën ekonomike, por njerëzit edhe aty kulturore, kjo pasi riaktivizimi synonte edhe rritjen e turizmit për gjithë qarkun e Gjirokastrës. Asnjëherë nuk kemi luftuar për një aeroport ndërkombëtar, tërkohë ne kemi luftuar për një aeroport turistik, sportiv, i cili është fare e thjeshtë për të bërë me shumë pak punë, me dëshirën e forumit. Mjaftojnë që ne të na hiqen ato betonet që i kemi aty në fushë dhe kaq. Kjo është e gjitha. Një vendim i tillë i qeverisë ne do të na ndihmonte shumë për të kthyer në Gjirokastër atë dëshirën tonë të një qyteti turistik. Pra ne s'bëjmë gjë tjetër veçse i shtojmë një aset më shumë turizmit për qytetin. Nëpërmjet fluturimeve ne mund ta kthejmë qytetin e Gjirokastër në një qytet që do të jetë shumë i lakmuar nga të tjerët, të cilët në një mënyrë apo në një tjetër e kanë shprehur. E vetmja gjë që kërkojmë dhe përsëris edhe një herë, unë nuk hyj në problemet se ku do të bëhet aeroporti ndërkombëtar, atë janë çështje të dikujt tjetër që do ta vendosin. Ne na pëlqen që pjesa sportive, turistike e aeroportit Gjirokastër aq më tepër që i kemi gjërat gati. Do me gjithçka është ngritur, me shumë pak punë ne mund ta kthejmë atë në një aeroport funksional. Ne kemi bërë një lloj komunikimi edhe nëpërmjet kryeministit ku nuk na kanë munguar edhe mbështetjet. Megjithatë, siç duket, gjërat nganjëherë ndryshojnë rrugës ose janë çështje politike. Megjithatë, gjithsesi ne të shpresojmë jo një herë, por duam 100 herë të takohemi. Dhe kjo është një dëshirë që e kemi të brendshme dhe besoj se do të ketë një arsye nëse do të munden të takohemi, të diskutojmë. Është një moment ku mbështetës ministrat ndryshme ne sot i shohim për ditën Gjirokastër, e mbështesin atë dhe pse jo edhe për turizmin. Ne kemi bërë hapat tona, të cilën ndoshta një ditë edhe do t'i shpalosim në një emision çik më të veçantë dhe më të gjerë tek televizioni juaj i nderuar. Aeroporti Gjirokastrës ka një histori 80 vjeçare. Për ndërtimin e aeroportit janë hartuar dy projekte, ndërsa specialistët thonë se i ka të gjitha parametrat për t'u riaktivizuar. Ai ndodhet në një distancë prej më pak se 1 kilometër nga ana lindore e qytetit të Gjirokastrës.